Tjetër gol në kampionatin polak të futbollit për sulmuesin e kombëtarës shqiptare Bekim Bala, që po përjeton një formë të mirë dhe duket se ka gjetur vendin e duhur pas largimit nga Sparta e Pragës. Në javën e 15 Shkodrani shnoi golin e vetëm për Jagellonia, por pa arritur të shpëtonte skuadrën nga humbja përballë Piast Gliwice në fushën e këtyre të fundit. Pas një pjese të parë pa gole, 22 vjeçari, i cili ishte në formacionin bazë duke filluar takimin që nga minuta e parë, kaloi në avantaz skuadrën e tij kur në minutën e 57 përfitoi nga një përplasje me sportierit dhe mbrojtësit kundërshtar, duke e çuar topin në rjet. Por largimi me të kuqe i Ukah e vuri në vështirësi Jagellonian, në cila psoi dy gola në harkun kohor të 4 minutave. Për Bekim Balen, ky ishte goli 6 me fanellën e Jagellonia, dy më shumë se sulmuesi Pliska dhe Quintana, duke u ngjitur në krye të listës së golshënuesve tek skuadra e tij. Sulmuesi shqiptar nuk shënonte prej 45 ditësh kur gjente dy herjetën përballë Ruh Hurzhov. Bala i kartonit të cilit ka një vlerë prej 600.000 eurosh është dhënë në formën e borxhit nga Sparta e Pragës, ndërsa do të largohet tek skuadra çeke në 30 qershor të vitit të ardhshëm. Aktualisht Jagellonia mban vendin e 11 në renditjen e përgjithshme në kuotën e 18 pikëve.